Qa për një bluzën ka majtë. Jo, prapë i thash unë, po mua më duk shumë veprimi ulët tash unë. Se më fry okej. Jo, më duk shumë veprimi ulët tash unë, që more bluzën dhe kështu, në qoftë se ti do merre një bluzën time tash unë, do ta vishje, unë do ta kuptoj që ti të pëlqen, unë kurrë nuk do vija të ta merrja prapë. Fjalë për fjalë. Dhe në qoftë se unë këtë bluzë e kam të preferuar, do vija të thosha, Katerina, unë këtë bluzë e kam të preferuar, do ta marr, do ta laj, do ta vesh prapë. Shumë dakord, po jo ta bësh në mënyrë të tillë. Se për mua është E ulëse. di si e bëri? Kishe vënë rroba Dale, ti... edhe të lutem. Prit një. Përmera. Dhe kaloi debati kështu sa maj, di çfarë jeti për mua tha, çfarë jam thosh. Dhe po e prit se ta thoshe, çfarë jam, do marr një çorapën tha. Të veshë të po, shumë faleminderit. tha, Kaq. Tha, ti janë ke bërë lojë tha ai dhe mbete në fund tha me presh. Si thash? Mbete me presh, e bëri kështu. 3-4 herë kështu mbete me presh. Pse presh, do E. më presh. Po, bro, Po tallesh ti. E, po ti duhet e, edhe tha pastaj ti, unë këtu tha jam me merit, tha. Ti këtu tha nuk je me merit. O, do porosis Ashtu unë jam, presh të në rregull, buxheti e. që vjen, po mos më thënë që ke Edhe mua. për zotin, se ky preshi ka fillu me dalë. Unë jam, Shesh. ti ke ardhur me merit, po unë kam ardhur dy herë. Edhe degradova vetë shumë faleminderit ashtu që e quhet edhe këtë ashtu. Unë e di çka ke thënë ti për mua për Donald Aziz kam thënë Çka ke thënë ti për Donën apo? Për këtë tek Donald Aziz. Çka ke thënë, amo? Vetëm kaq që që Musai më del fëmijë në disa situata. Dhe kam respekt, kaq. Dhe Dona e konfirmoi, s'ka thënë asgjë tjetër. Tani çka të kam thënë unë që nxira o plak, të them gjëra të drejta. Jo, plak, unë nuk flas. Unë më përmend atë gjënë. Rregull. Unë ta them atëherë kur ty s'ta pret menja. Të Bravo, lej qoftë, pa eh. fjalë, të lej pa fjalë. Ndryshe dolë, të them sinqerisht. Po tallesh ti, ajo po fjalë jo, nuk dhe thotë. ti kur kam sqaruar muhabetin e asaj, pse si the, jo po se unë kështu, jo po se. Jo, jo, shiko, dëgjoj ke, dëgjoj, të lutem do më dëgjosh. Jo, tani këtu do më dëgjosh. Jo, këtu do më dëgjosh, sepse tjetër gjë thuhet dhe tjetër gjë merret atje. Dhe tjetër gjë thuhet pastaj kur shkojmë përballemi ne. Po, normal. E kuptove çfarë po flas? Nëse ti ke diçka për ta thënë, për ta sqaruar, sqaroj. Po, unë A kuptove ke, sepse për i kam deri kurioze sa- di Në kamerë, kush tha, i kujt ishte ky është Damiano, tha, që i ëmbëlsira, përgatit çdo të shtunë që do Ishte thotë, tha. ëmbëlsira jote? Jo, ishte edhe ati. E marr vesh, okej, dakor. Unë i thash, unë Jo, nuk ja thosh siç duhet. E po, e thash, mua nuk më din aty, thash jo, unë ti që kishe e thënë, ngrën. ti kishe thënë kështu siç më thanë mua se i kishe thënë ti. Kishe thënë që unë i kërkova shumë kështu materiale tjerëve, asnjë nuk erdhi, apo Po, jo? jo, jo. s'ke pse janë nisë Shiko, kështu. shiko, shiko. Jo, zemra ime. Unë i vogël. thash, Nuk, tuk, tuk, tuk. Sa Shiko, thotë çka ka ti mund ka të duro. thënë, Po shiko çfarë kam Mund t'i thënë, thoshe, unë këtu nuk në këtë rast ishte Në gabimi. gjërat e tjera, i kthesh. Vjen gjërat e tjera nëse ke çuar të atyre për të lënë. Po dhe ai ka Se drejti, jo, Leri mos i kujtohet çka ka dhënë ai. Nuk i Po, dua. ti ke, unë i thash kështu. Ka katër Me valizhe. qenë se unë e bëra Nuk i dua. atë, Alo, koleg. Koleg? Çka? Mirë, Mela, ta dim, që ta di dhe publiku, kush ishte? Nuk jam. Po, ore, Që javën thuje, e se parë, du pra, që, që- ja. du që, A, a, o, a. thuje, kush ishte? Damiano. Që në fillim, Mm. thuaj që, me ty ka dash marrë. Po pra, që në që javën e parë. Jo, jo se më vjen, jo se po më vjen i natë, më vjen se s'u kujtova. Se ka qenë dhe si drita, ka qenë dhe si drita, që javën e parë pa u kutër ky, që më thoshte më me kunj, fol marrë Melën, se kështu kështu kështu, fol marrë Melën. Ka qenë si drita që më thoshte më se ato ishin shumë shoqe. Dhe si drita e Burr, po jo, du me ditë kush ishte ai i robi tjetër që ka dash me ardh Armela. Armela mund të ketë kaluar një ide kur unë kam qenë këtu. Ore, e marr vesh, po kush është Jo ai mos tjetër? kisha Është ai gati gjë kur atë kosovari? javë. Kush pra se s'po të marr vesh? Egi, moj. Kush është ah, mirë, Egi. O drita, hajde pak zemra. Ah, ti e ke pas fillim E, me Egin, nuk e pastaj ke ndrove njohur. rrugë. Sepse me këtë e kisha, kur Sepse iku aty u ky, njoftët pastaj ju më e desh shikim të tjetër. parë, dashni me Më shikim të desh dikush jo, E mora vesh, pra. Ba, ba men që javën e parë që më ke thënë mua, kemi folur me, kemi folur me letra që më ke thënë me kunj që fol me Armelën. Kuptimi që Armelën ka pas qef që javën e parë. E? Se ai tha ka dashur Armela të vi me mua që në fillim. Lidhje me. Nuk tha me mua, tha për Armila më ka dash me ardh. E. Jo për atë, jo për të vetë. E marrë me që të një Ne kam shkruja. të letra. Po, I kemi letrat akoma. Mua mbet botër botovari. Ja i kemi ru letrat është e madhe. Shiko si jo. jo që Jo, punën e çunave, do me thënë si mocën, si atë tjetrin, ne kemi dash vetë i njohëm e t'i kthejmë nga ana jonë. po, jo se Jo. Ja, ke si dritën pra që më thoshe që javën e parë që fol me Armelën, bëj me Armelën. S'mund e, nuk mund t'i thoj kësaj të Si jo. nuk mund t'i thoj ai kësaj presh. A kupton? Nuk e di çfarë. A kupton? Nuk Mund t'i thoje i kësaj presh, ta bëj me shenjë. Është niveli degraduar fare. Edukacione apo? Mos më jep ma leksione edukacione, po për vete je zero. Dhe ode sikur ç'lidhje ka për momentin ju jeni të ndamë. Në rregull pra, mos më fol ma, mos më jep mua leksione edukacione kur je zero. Kur unë në një diskutim të nxora një ofendim, ti nxore tre. Nëse nuk e di çfarë më thon, seriozisht. Unë një herë, unë jam ofenduar për veten time, ke fjala ime, të tjerat pastaj e din. Edhe çdo njeri duhet të jetë i sqaruar ka to. Gjona thuaj se ç'jam për të thënë me të gjithë. Se ta thash, po, tjetër gjë pra, interpretohet, tjetër gjë lezohet, tjetër gjë thuhet, se pastaj dalin të tjerë të këqinj. A kupton? Jo, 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 buxhetin tjetër e. Unë nuk të thash, ti nuk ja thash se se unë e di që ti s'ke, kjo s'ka mu. Mo nuk ka lidhje aty. Unë i thash atë që i ka. Po të them se si interpretohet moj gocë e dashur. Ma kujtoj një Si dhe lu. Se më tha mua, unë këtu kam marrë me merita, ti ke ardhur pa meritë. Unë desha t'i thosha si tha Katerina, unë këtu kam marrë dy herë me meritë. Jo një herë, po kam marrë dy herë me meritë. Dhe plako këta vëre mit në mendje, se kam marrë unë herën e dytë me meritë. Po një porosita javën që vjen.